Një grup antarësh të Partisë Demokratike kanë kërkuar largimin e Lulzim Bashës. Si e lexoni një qendrim të tilla? Duhet të mbajë përgjegjësi Lulzim Basha për rezultatin e 25 prill? Un kam dëgjuar që disa kolegë duken më shumë të nxehur me PD-n dhe më shumë se sa janë të nxehur me kriminalizimin e zgjedhjeve nga Rama. Unë mendoj se në radhë pane duhet të jemi të nxehur me kriminalizimin e zgjedhjeve nga Rama dhe me deformimin e rezultateve zgjedhore nga Rama, do të shndërrojmë të gjitha këto gjë që ne të evidentojmë, të faktojmë të plot kriminalizimin e zgjedhjeve. Të denoncojmë këtë gjë. Mos merre, ne kemi hapësira për të marrë, për të diskutuar, për të analizuar. Njëherë për njëherë duhet detyrimisht të faktojmë kriminalizimin e zgjedhjeve, që është një gjë reale, e dukshme, e prekshme, e ndodhur konkret. Unë kam qenë atje, unë e di. Se unë aty isha.